Ky rusi që ky lobon, ky rusi që ky lobon. Deri paska, po. Ky rusi që ky lobon në Shqipëri ka marr para nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Ka marr koncesion investitor strategjik. Me kompanitë veta. Te hidrocentrali i Shqipërisë. Me kompanitë veta, vëlla. Hidrocentrali i Shqipërisë ka marr, jo, jo, hidrocentrali i Shqipërisë ka marr 35% të aksioneve. Ka marr për bujsinë. Hidrocentrali i Shqipërisë të tëra. Oligarku rus, oligarku rus ka marr 35% të aksioneve të hidrocentralit Shqipërisë me leje të kryeministit të Shqipërisë zotit Dedram. Jo me leje, me propozim. Me propozim. Ortakët e tjerë. Investitor strategjik është oligarku rus. Kush janë ortakët e tjerë? Kur kish filluar ajo Shushicën? Atë u lexoj. Kan katër zotrinë një ditë mbi emrin mos gaboj. Atë u lexoj sipas dokumentave të Open Corporate Albania. Ne kemi këto dhëna. Ngritja e plantacionit me sheh, goj, bëryl, avokado dhe finger line, lime në zonë Karavasas, Bashkia Divjak. Projekti është bashkë me Agro Iliria Group dhe me Trema Engineering 2. Dhe sa për këtë dhëna, i ke dhe me fonde të investuara nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe ka marrë dhe status investitori strategjik. Kurse për hidrocentrale, ti marrë me radhë. Dhe ajo që është më rëndësishme, 800 hektar tokë shqiptarëve, ta i kanë si dhurave që japin me kërë shqiptarëve. 800 hektar, vazhdojmë. Ajo që më rëndësishme, jo, jo, me kërë shqiptarëve. O, Azgar, ajo që më rëndësishme, po ta përfundojë. Sancionuar nga Amerika. Azgar, që paske që shpallu në nga Amerika. Ta dëgjojmë qik me... Po mlepra të shqiptarëve. Po dëgjojmë qik e pra. Se këta duan t'i dinë tash me data, me gjëra. Dhe unë po ja jap tash. Fillojmë. Ne kemi që kjo shoqëri me kapital, me koncesionar PPP, pra, sipas kësaj dhëne, kemi pagesa nga thesari i shtetit, kontrata publike dhe institucionet shqiptare, nga aparatet taksapaguesve shqiptar. Dhe konkretisht shoqëria ka zotërim 23% të aksioneve në koncesionin Hidroenergitium me objekt 4 hece në ndërtim. Operim transferimi hidrocentralit mbi lumin Shushic dhe ti numroj. Hec Drashovic, Hec Kote, Hec Gjor, Hec Brataj. Jo, tani... pyetja e arbitrit është kush janë aksionerët e tjerë në këtë kompani? Do të ndepri aska ja, tjerë. Ja, kush janë të tjerë? Nuk e thon ta tjetrën se tjetra u del keq. Jo, më jo. Se u del shef tjetri. Ne thuaj po ti dish, vaj. Ne po ti dish. Kush janë të tjerë? Ja shishto. Me një pyetje tjetër. Atë u lexoj. Atë u lexoj më burrë. Po kush janë aksionerët e tjerë më burrë? Në janar 2023, ekstrakti pronarit përfitues nuk reklamon si zotrues më shumë se 23% aksioneve. Por ekstrati nuk jep informacion për pozicionin e tij si zotrues dhe as për të tretët. Kam fshir dhënat pra thot. Open Corporate Albania. Tregon që këta i pas kam fshehur dhënat. Por ama, ka ngelur gjurma e 23%. Ke regjistrimin e 2021-shit. Shikoj se i ke regjistrimet e 2021-shit, kush janë aksioner. Unë kam thënë që nuk më i tha. Por gjithsesi këthe ndalem identitet. Kush janë? Se the që është interesante. Do të çfarë lidhje kanë këta? Unë dua që ti lexojnë ata. Unë kam pa pa thënë dokumente. Çfarë lidhje kanë? Ka lidhje, ka lidhje të djatha. Janë kontrata me, të cilat... Që ka lidhje vetë me Berishën. Një pjesë kanë qënë lidhje kontrata të firmosura në vitin 2010 ja, nuk është nga Zoti Berisha. Nuk është vlajka një. Janë kontrata të firmosura që në 2010. Kjo e naftës po. Jo, jo, flasim, ajo e naftës u shfuqizua pas e flasim për këto koncesione. Ajo po zotë, që është i njëti person. I gjitha dhe aksionerët. Fitet që është i njëti person. I gjitha gjitha aksionerët. Po. Thot viti themelimit 2001, si kompani shqiptare, më falë, kompani në Austri. Thot, këtu kemi si administrator, t'ja u lexoj dhe emrat. Një sekundë se kjo i hap ngushtë. Kemi Trema, që ndodhet në Shqipëri. Kemi Trema Engineering 2, Enis Kariqi, Eduard Gjana. Thot, si pas të dhënave, thot, si pas ekstrati historik në 31.5.2021, kemi Oleg deri paska. Kur është futur kjo në lojë? Ja, e thot këtu. 31.5.2021. Po kur e kanë marrë licencën? 33.2022, thot. Kur e kanë marrë lejen këta për hidrocentrale? Pas që është sancionuar nga Shqipëria. Unë e di kur kanë marrë lejen ata shqiptarë. Po jo, kur kanë marrë lejen, pra. Po kjo është futur. Po mirë, pra, po ky. Pas që është pasur 31.5. 31.5. Gojaj, në qofse jemi ne të katër këtu. Po. Dhe kemi krijuar një kompani. Po. Ë, okay? Po. Dhe tani ne marrim një licencë për hidrocentral. Po. Tashti, Idajeti, i shpallur non grata, vjen dhe mi blen mua aksionet. Po. Ça lidhje ka Edi Rama që Idajeti mi blen aksionet mua? A shpallur non grata?
Ora çli e ka Dirama. E ka dhën licencën. Dhe Debraska është futur në lojë më brapa. Unë si avokat po jap një informacion që nuk do ta tregoj avokatit, s'e di. Sipas ligjit shqiptar kur bëhet një hidrocentral, kompania që zotron hidrocentralin, që të ndroj aksioner, që të lëviz aksioner, të ka të detyrim të njoftoj Ministrinë e Infrastrukturës. E ka njoftuar. Jo pra, këtë po të shpjegoj që e ka njoftuar dhe... Po i ke pra janë, deri në 2021 i ketë dhënat gjitha atje. Po them, kur del, kur del ky zotëria për herë parë, është në 2019 në mos gaboj. Ky del këtu në 2021 këtë hidrocentrale. Po, që do thotë, shteti shqiptar ka qenë dakord që ky ti marri. Pasqyrojnë ekstrakt të KGB-ja. Sepse si pas ligjit, hidrocentrale... Shkelja ligjore të fal avokat. Shkelja ligjore është vërtet. Ju mund ta marrësh sot aksionin po nuk e raportova atë. Shkelja ligjore në Shqipëri tek ekstrakti më ka pasqyrosur se ti ke bërë. Do të marrësh leje kur kur të me luftën e me luftën e Ukrainës. Ti avokat apo si avokat? Shkelja ligjore ka pasur shkelja ligjore është se ti si avokat ti po i thua popullit shqiptar që ti po i thua po të ke pasqyrosur tek ekstrakti që ke bërë. Para se ta kush do të Gojaj, kjo që të thotë Arbri, se ndoshta të skuqtoj është interesante, që praktikisht Shqipëria është bashkuar sanksioneve kundër Rusisë në 2022-shin. Madje turistët i ka lejuar edhe në verë mos gabon. Bëri kërkesë presidenti i Ukrainës që domethënë mos lejoheshin ata, por nuk gjithsesi kanë ardhur. Tashti, përpara kësaj kohe, ai mund dizenjojë në Shtetet Bashkuara të Amerikës nga Departamenti i Thesarit, por ndërkohë kjo nuk e pengon dhe ligjërisht nuk kishte problem në Shqipëri. Si ska si kjo është logjika. Ai ka thënë morale, politikisht, ndoshta, ta shpjegosh këto po përfitojnë që të shpëtojnë nën gratat e Shqipërisë. Do sin që po kërkon spakun, që mos shkoj tek gjykimi i çështjeve të zotërisë janë nën akuzë. Zoti akte tutje. Sipas ka shkënjë. Do të ndatroj me embargo, mos ndatroj me embargo. Me zhvillimin normal të globalizmit. Ju lutem. Ta përfundoj, Azgan, ta përfundoj. Në dosin përkatëse, pretendohet që korruptimi i këtij zyrtari të FBI-t me nivelin, me, si thosh, me personi rus, vjen nëpërmjet Shqipërisë. Që do thot ka ndodhur nëpërmjet Shqipërisë. Jo, nuk thot. Nuk e thot. Tani un po i referohem CNN-it. Jo, po, po jesh në linjën e Ukrainës. Po i referohem CNN-it. Ku thot? Është pa dia plot nëse thot në asnjë moment. Altinin duhet ta referohem CNN-it. Ta ndihmojmë Altinin që nuk e pranoj. Ju ta çoj deri në fund gjimnazit. Ju lutem. Njëri ka fajin Saliu, njëri më përbashkët. Ai ju ramë sa fajin, tash i them unë. Të vetëm në pozicion kurrë. Vetëm në lidhje me Soros i tani edhe bëri u mbyll ajo pjesë. U mbyll sa them unë. Po. Po bëre një kamaz po ta këtë Soros. Vetëm unë aty më vonë. Vetëm aty. Ja them më vonë pjesën tjetër. Ahta. Koncepti është që personi në fjalë, kontaktin me Rusin, pretendohet nga CNN-i që ka ndodhur në Shqipëri. Dhe parat janë pikërisht për shkak të lidhjeve ruse në Shqipëri, që janë transferuar në raport me kontaktet me këtë person të FBI-t. E jo që desha të kujtoj vetëm i gjësht, Amerika ka përfunduar shumë keq me punët e saj. Një nga mënyrat se si ka përfunduar keq Amerika është dhe fakti që shefi kundër spionazhit të New Yorkut, i FBI që është një nga shtyllat më kryesore që mbron Amerikën, është i përzier në punë kaq të pista dhe në mënyrë kaq ordinere sa tregon se ku ka ra ky administrat dhe kush ka luftuar Trumpin edhe, që në fakt. Edhe zbuluam në Shqipëri. Jo më u zbulon Amerikë se kishte për ty e për ne. Asgjë s'kishin për të marrë. Ne zbuluam. Tani kush është ajo që më përmendi ky Soros? Pastrohen ata, pra janë të fuqishëm. Unë do ju kujtoj gjë për Sorosin dhe Ramën. Vet pastrohen. Rama nëpërmjet Sorosit ka arritur të ketë kontakte në Kinë, në Rusi, në Iran, në Turqi, Bruxell, New York, Washington, Berlin, Barcelon, ku të doj. Por puna e Ramës është shumë e thjeshtë, ka vënë gjithë Shqipërinë në tregun botëror për ta shitur dhe për të bërë lobimet për të fuqizuar pozitat e veta, po kur shkon hu më hu, ndonjë hu dhe të ashtu.